Kjo, po të them edhe njëherë, Albin Kurti është djallë shumë i meqëm. Edhe Albin Kurti ja den hajmalin e këti populli, në qfarë parametra është, dhe thonë, një pop, një ka me mira qytetarë që i besojnë burdushet, e lemo Albin Kurtit. Kështu që duke ja ditë GPS-in, navigacionin ti populli, se qësh ju besën se hireve, edhe hajmalive, kjo dolë me këto farë se hiresh këto, se këto janë se hire, edhe ka thonë na do bojmë kaq, kaq, kaq. Mu më interesën vetëm arsimi, shëndetësia dhe drejtësia, ku janë ata mira pacientë të cilë çdo ditë i vizitojnë spitalet e Maqedonisë, ku janë mira shqiptarë që shkojnë operuën spitalet e Turqisë dhe të vendeve të ndryshme perëndimore. Ne aktualisht i kemi 19 pacientë që kanë marrë donacionin për transplantin e veshkve, po për shkak edhe i kanë paret, po për shkak byrokracive aktualet, bordit aktual nuk lejojnë njerëzit me shku në spitale të jashtme me bo transplantimin e veshkve. Kështu që prapo tham, është mendimi jam që është e gabum, që kjo është puro propagandë e shokut Albin.